Zëvendës presidenti I sindikatit së arsimit në vendin tonë Arjan Peraj hel akuzën e qeverisë për sa I përket shpërndarjes së librave para viteri shkollor. Peraj thotë se vardon gënjeshtra Radhës, pasi librat e fillores janë të përdorur dhe të dëmtuar. Librat e rinj që jepen, nxënësit janë të detyruar t'i ruajnë dhe dorëzojnë në fund të vitit, ndërkohë që ky vit po nis me dështim dhe nuk dihet si do jetë fundi, thekson Peraj. Vazhdon gënjeshtra periodike dhe Radhës. Librat janë në shkolla, librat e fillores janë libra të përdorur. Janë libra të cilët janë të dëmtuar estetikisht. Janë libra të cilët janë të dëmtuar dhe në plan pedagogjik. Librat janë përdorur, janë fshirë. Si mund një fëmijë klasë parë, dytë, po në një libër I cili ka gjithë gjurmët e të punës vitit më përpara. Dëmtohet fëmija estetikisht, dëmtohet edhe në planin, edhe në procesin pedagogjik të marrës njohurive. Ja është farsë. Edhe tjetër, ato librat e ri që I nepen, kanë detyrimin të ruajnë fëmia librin të dorëzojnë në fund vitit. Atëherë, marr librin e moj të ri sepse nuk e përdori. Dështim total. Vazhdon dështim dhe ndoshta ky vit është viti që po nis me dështim. Nëse vitet e tjera janë mbyllur me dështim, ky po nis me dështim dhe fundi nuk e dinë si është. Siç duket viti I ri shkollor pritet që të nisë me probleme në vendin tonë, edhe si shkak I pandemisë COVID-19.